E ke pa, shkon me flajt, edhe i shkep met, nuk të merr gjumi, s'munesh me flajt. Provoje qëta, thuj la haule wa la kuwete illa billah edhe vnoja menjën zemrës tane, kqyre qysh pushon muskuli kur të pushon e ke pa, pushon, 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 tani ma nuk e vren tu pushu. Interesant është që sa herë të thojsh la haule wa la kuwate illa billah që në shqip i bjen s'ka mundësi me lëviz kurgja e as nuk ka forcë me lëviz me ndryshu diçka përveç me ndihmën e Allahut azze wa xhel e kur të thojsh e vren çdo herë e vren zemrën tu pushu edhe nëqofse thu dhet herë dhet herë e vren tu pushu 20 herë Sa herë të thojsh e vren zemrën ka pushon. Thuje edhe vnoja menjën zemrës tane, kur shkepen. Ke pa. Nuk munesh me i lidh ma kurkon, krejt veç nëse ja thuj la haule wa la kuwete illa billah. La haule wa la kuwete illa billah. Edhe ngo zemrën tane sa herë të thojsh, ngoe ka rahatohet edhe gjithmonë njajt, rahatohet, rahatohet. Tani dikur e ke pa kur kur ta merr mendja tash u rahatu, apet thuj, hala shkon tu rahatu, hala shkon tu rahatu, hala. Veç vnoje menjen, e lusim Allahun azze ve xhel me na lehtësu.